një super sfidë që vlen për zonën Champions, vendi i 3 kundër vendit të 7. Aston Villa, Newcastle United është një super sfidë që do na garantojë shumë emocione, pa diskutim është dhe sfida më e rëndësishme javës 33 të Premier Ligës. Ju përshëndes ndër shikues të Super Sport, jemi live në Villa Park për të ndjekur takimin Aston Villa Newcastle United. Kush do të triumfojë? Vetëm fusha lojës do ta përcaktoj. Emiliano Martinez në port për Aston Villa, Alejandro Moreno, Pau Torres, Konsa dhe Cash. Në mesfush me Mendy dhe Tielemans, më të avancuar Rashford, Rodgers dhe Ramsey, të cilën mbështesin sulmuesin kryesor që është Oli Watkins. Në krahasim me sfidën e fundit e Paris Saint-Germain ku ishte Rashford në majën e sulmit. Newcastle United që është në një super moment 5 fitore radhësi duke përfshirë dhe fitoren e kupës së ligës kundër Liverpoolit, mund të themi 6 fitore radhësi, por në kampionat ka 5 fitore radhësi. Luan me këtë rreshtim me Pop në port, Livramento, Cher, Burn dhe Hall. Në mesfush Tonali, Willock, Bruno Guimaraes dhe Barnes, dhe ku dyshë sulmit Isak dhe Gordon. Uniforma zyrtare skuadra Aston Villës, të kohë që Newcastle do të duhet të luajë me bluzën e saj parë, pasi po ta shihni me bluzën e dytë duke njësoj dhe tifozët, po edhe ne do ta kenë të vështirë për ta dalluar. Gati të satoj sfida. Anthony Taylor, arbitri i kësaj sfide, një nga ndeshjet më interesante të kësaj jave, Aston Villa përballë Newcastle United. Këto është më si përshtatshëm ose këtë. Gati të satoj. Tjetër Aston Villa që do shkëmbejmë nga gjithë fusha dhe Watkins. Një nga surprizat më të bukura të UEFA Champions League-s pa diskutim Aston Villa arriti të bënte një super sfidë e Paris Saint-Germainit, por po të shënonte qofte edhe një gol do ta çonte ndeshjen në shtesë. Burn. Tobi nuk largon siç duhet Watkins dhe ndërsa Bruno Guimaraes. Willock. Rashford. Dhe ka një fall nga Willock, goditi dënimi për Aston Villa, minuta 6. Rodgers pran topit. Distanca është mjaft e konsiderueshme për të shohur. Rodgers reagoi saktë. Nick Pop. Goditja parë në port, minuta 8, ban firmën e Morgan Rodgers. Ramsey. Mati Cash. Të këtë mbrapa të Mendy nga po pasi. Lur Cher mbrapa. Pop. Cher sërish veterani Zvicerian tek Isak. 21 gola në këtë sezon për Isak, i papërmbajtur ky lojtar. Nëse shënon sot do të baj vendin e dytë. Sigurisht luajësi më i mirë Premier Ligës në këtë edicion, ka parakaluar dhe Erling Haaland, i cili prej ndeshjesh nuk luan për arsye dëmtime. Topi përpara, Pau Torres. Pozicional po ndër Bruno Guimaraes, Gordon dhe Isak, Tonali, topi marr, Rashford. Pasimi i gabuar, shumë gabuar. Livramento. Topi përpara, Bruno Guimaraes. Barnes dhe dërun sa Cash. E tjetër Barnes fiton topin. Ky interesant Barnes Cash. Barnes provon krosimi dhe në duart e ka Emiliano Martinez. Rashford. McGinn. Rodgers. Watkins. Se përpara i Watkins. Atë pron. Guimaraes. Mbrapa Pop. Rrezikshëm. Parin ta pasoj sakt. Gordon. Mbrapa Livramento. To perfekt në krahun e Mike Barnes. Çfarë pasim Willow, Bruno Guimaraes. Çfarë lojë shpejt. Isak, por në fund u basi me Mendy Rashford. Rodgers u përvesh me Watkins, shumë pa goditjet për mëson farë, vetëm goditja e Rodgers së port që u ndal sakt nga ana e Pop. Ka së kujtojmë në mesjavë luajti ndeshjen e saj të prapë mbetur me Crystal Palace për javën e 27, një fitore e bevasishme, sepse pakush do të mendoj që Newcastle do të shpartallojë me shifrat 5-0. Ndërkohë, falli Gordon goditë dënimin. Barnes, Isak,
Bruno Guimaraes, një autogol i Marquehi, i gol tjetër i Sher, i la fitoren skuadrës së Newcastle. Rodgers u metome nga Hall, të mbrapa top përpara te Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes tek Sher, Sher kombinon me Gordon. Anthony Gordon dhe McGinn. Gordon gabon. Rodgers. Watkins, pjesë e parë pak e mërzitshme mu themi. Watkins, mund godas. Watkins, e kanë pritur Pop. Çfarë pritje Nick Pop? I mrekullueshëm. Dal Oli Watkinsin. Barnes, super sezon Newcastle. Sezoni i fundit për vërtetës ishte një dështim, por pjesë në kompeticion europian. Dëgo të humër Isak, Emiliano Martinez dhe tjetër pritje. I mrekullueshëm Emi Martinez. Po ta shihni duhet ta keni parë ka qenë 3 goditje port. Shkoni. E para, e dyta, e treta. 3 goditje, 3 pritje Emiliano Martinez. 4 minuta shtesë ndërkohë. I mrekullueshëm Emiliano Martinez. Arrit të ndarë 3 goditje. Livramento, Sher, Tonali, topi lart. Me burë sfida tani në fundit pjesës parë. Konsa është aty dhe përfundon pa gola. Vje vërshëllima Anthony Taylor, Aston Villa, Newcastle United. Shumë e bukur pjesa parë. Mu themi në 30 minutat, mu themi nga Messi, kërse prodhoi dhe një gjë, por fillimi dhe fundi i pjesës parë ishte shumë interesante pasi si Pop, si dhe Emiliano Martinez, për shumë ky fundit shpalosën talentet e tyre dhe arritën që ta bani këtë port të paprekur. Rikthehemi së shtavi me pjesën e dytë në Villa Park. Rikthehemi së shtavi miqë në Villa Park, Aston Villa, Newcastle United. Largon nga fusha lojës ndërkohë Jacob Ramsey në fushën e lojës Marco Asensio. Watkins kërkon Asensio rifito topin. Asensio kërkon Watkins, topi kthen mbrapa Pop me ndivijim të Watkins. Do shkon në këmbë të Bruno Guimaraes, më pas është Tonali. Kërkuar nga Juventus Sandro Tonali, super sezon për i vërtetës. Me qymërgjint, Pau Torres, faul i nga Isak. Pau Torres, Konsa, Kesh, dhe Rodgers, shkoni ka kaluar krahun e djathtë. Dispostuar Asensio në qendër, Watkins kërkuar Rashford, topi kthyer Burn, pason tek Barnes. Bruno Guimaraes. Willock tek Gordon. Tielemans. Topi kërkuar tek Watkins. Asensio. Mu ta vatse për para Asensio dhe Burn dhe Durisak Burn, Isak, Daniel Burn, Sher tek Pop. Nuk kemi parë në goditje në port. Bruno Guimaraes, Hall. I barazim që dosha nuk do të kënaqte më shumë Aston Villën, por dosha dhe Newcastle, sepse për ta do të ishte një kënaqësi të bani vendin e tretë. Shumë interesant gara për zonë europiane, Arsenal, Nottingham Forest, të kokë krosimi lart, Tonali, vëno Tonali! Sandro Tonali! Çfarë goli, çfarë gabimi, nga mbrojtja Aston Villës dhe Newcastle shënon me Tonalin. Wow, çfarë goli, e pabesueshme se si mundet mbrojtja ta plotësoj këtë gol. 0-1, Tonali shënon. Tani do të shohim reagimin e Villans, sa vesh do të jetë për vërtetës. Newcastle duhet në goçaf, super form. Po njëjnë rival. Do të ishte shumë bukur sikur Newcastle të ishte favorite për të Premier League-ën sezonin e ardhshëm. Po një gjë e mirë është se mund të jenë Champions League sezonin e ardhshëm, kujtojmë do të jenë 5 skuadra. Jetë për momentin 5 skuadra. Por me vimin e United është treguar qartë që Champions League si vjet do të jetë me 5 skuadra. Do ko Barnes, Durisak Kesh,
Watkins, shkon çfarë mos marrëveshje me Tielemans. Cash. Rodgers pason tek Onana, i cili ka marrë vendin Tielemans, dhe kohë largohet dhe Watkins për Malen. Asensio, topi ka bërë, dy Livramento, Willock. Dhe ka këtë mbrapa tek Pop, shumë i qetë në këtë pjesë të dytë, Pop shumë dovet Aston Villa në këtë pjesë të dytë. Isak tek Tonali, Isak në zonë, Isak ka pritur, Emiliano Martinez. Fred dhe mbron në avantazhin. Fani, banë loja Aston Villa. Ai kjo do të dishin asë do të apriste një Pop. Sherburn, topi perfekt, jo, dërën Kosa. Malen tek Asensio, shkon Isak, në qeshur mbrojtja Newcastle-it. Asensio, goditja! Sa keq godet, shumë keq godet Asensio. Ka në që i portën e Pop, si të shkremon sakt, tek Tonali, autori golit. Tonali ndërëm e gjenë. Pasimi pak i fort. Sher, Isak e qonë të Tonali, ka në djatë Tonali dhe Konsa, dërën sakt e esri Konsa. Madsen, Malen është i vetëm. Minutët e fundi, Newcastle driftu si 6 radhasi, dërën Hall, 4 minuta shtes, ka favorizon shumë këtu Aston Villa. Gordon, Willock e qonë të Tonali, ka në djatë. Newcastle tani ka të drejtë ta mbajë topin, për sa kohë që të dojë. Minuta e fundit e përfunduar sfida, Tonali presi vështrimin e Taylor, Tonali provon krosimin, Barnes dhe goditja që dalet. Dhe shkon në duart e Emiliano Martinez dhe vjen këtu vëshëllima. Aston Villa 0, Newcastle United 1, triumfi qymërgjimit dhe Villains, duke gjetë fitoren e 6 radhazi, me Tonali në autor në golit. Në minutën e 65, Newcastle vion që të ruaj vendin e tretë. Dhe pse jo, të synoj të marrë edhe vendin e dytë, pasi diferenca me Arsenalin është shumë pak, 6 pikë. Arsenalin që duket se nuk e ka më vëmendje në kampionat, por tek Champions League tani. Aston Villa u mbet një javë jo e mirë për ta, eliminimi nga Champions League dhe tani humbja me Newcastle United. E bërë shumë të vështirë për i vërtetës. E ka bërë shumë të vështirë pjesëmarrjen në UEFA Champions League për këtë sezon. Por garëshën e hapur, të paktën Newcastle është në vendin e 7, diferenca me vendin e 5 është shumë pak. Kujtëm që Aston Villa do të sfidojë Manchester City, një sfidë shumë e fortë për i vërtetës, sepse si dhe City, si dhe Aston Villa synojnë Champions, dhe ku Newcastle United do të presë në stadiumin e saj Ipswich Town, skuadrë cila lufton për të qëndruar në kampionatin anglez. Mish, me këto pamje mbyllim këtu transmetimin ton, shpresoj një ndërhyrje bashkë me takofshëm.